Alo. Po, të kuptova, të kuptova, po. Po, direkt nga, po, normale nga gjykata do të nxjerr. 70.000 euro duan, po. Po i gati mirë, po. Ditën e martë takohemi bashkë, okej. Okej, mirë, mirë. A mo vlla ça bone, për ato lekë mia kur do m'i sjellësh? Do t'i bi shumë shpejt, mos u mërzit. Okej. Si dhe? Ha? E, po i, si dhe? Me mua ke? Po i ka se të. Po ndalem një moment e pyes veten vallë kush jam? A kam shpirt, a kam emër dhe në jam vërtet i gjallë? Si filmi lëm për gjysëm ku aktorët nuk aktrojnë. Kështu dhe jetën tonë errësire plot po e mbulon. Vërtet kemi sy në ballë, por shikimi na mungon. Kemi dhe vesh për dëgjim, por dhe me to asgjë s'dëgjojmë. Pra jeta që nga luftë dhe lufta nuk paska të sosur. Sa do të forta t'i kemi zemra, do pushojnë, do jem varrosur. U kopëm me pallavra, me premtime vari. Bobo se u bajatëm nga to që shtrëngojnë për di kollaret. Nuk kemi më çfarë presim, por na duhet të shpejtojmë. Se gjysma jetës po na ikën dhe akoma s'po e kuptojmë. Çdo ditë e njëjta gjëra lart e poshtë në për qytet. Probleme ka më të ndryshme që as pak s'na lën të qetë. Më mirë të jesh i çmendur dhe nga bota mos kuptosh, se sa të jesh sot i mençur, por the botës të dëgjosh. Rest in peace, vendi im, unë tashmë di po të them. Po kërkonim të ndryshonim, por tashmë jo nuk ja vlen. Ka humbur burrnia, ka humbur kultura, ka humbur sot gjithçka. Veç mbeti me thënë me gishtin nga qielli përse ky fat na ra. Rest in peace, vendi im, unë tashmë di po të them. Po kërkonim të ndryshonim, por tashmë jo nuk ja vlen. Ka humbur burrnia, ka humbur kultura, ka humbur sot gjithçka. Veç mbeti me thënë me gishtin nga qielli përse ky fat na ra. Ndoshta asgjë nuk më kuptoni, jo, kur mos më kupto. S'kam shtu them unë më tepër sepse ky vend kështu është. Vërtet to vargje goj nuk kanë, por flasin gjithmonë të vërtetën. Dhe thon mjap, mjap, mjap me kaq njerëz ri më këmni vetën. Mos u knaqni kur me pak, por duhet më shumë që të kërkoni, që buzëqeshja fytyrën tuaj të jetë si dielli që shikoni. Ndaj e ktheni kokën pas dhe vështroni ju me sy kritik. Çdo gjë që përreth e na rrethon ka marrë fund tashmë dhe pik. Jo se kam unë këtë mendim, por e kanë në mban të gjithë shqiptarët. Se si ndal në dhimbja kur, po prap kokën e mbajnë lart. Sa të urtë që jemi valli, lëm të tjerët të bëjnë pall. Aj ne pim kurizin, por për prap nuk nxjerrim asnjë fjalë. Ku është zemra prej shqiptari, por se kaq shumë jemi zbutur? Mos është vallë fukara lloku që kokën poshtë na e mban ulur? Është kjo pyetje pa përgjigje që ja drejtoj unë vetes time, që ja drejtoj të gjithë shqiptarëve. A ka fund kjo dhimbje? Rest in peace, vendi im, unë tashmë di po të them. Po kërkonim të ndryshonim, por tashmë jo nuk ja vlen. Ka humbur burrnia, ka humbur kultura, ka humbur sot gjithçka. Veç mbeti me thënë me gishtin nga qielli përse ky fat na ra. Rest in peace, vendi im, unë tashmë di po të them. Po kërkonim të ndryshonim, por tashmë jo nuk ja vlen. Ka humbur burrnia, ka humbur kultura, ka humbur sot gjithçka. Veç mbeti me thënë me gishtin nga qielli përse ky fat na ra. Ndaj dhe unë i lash më njanë ç'kam kënduar gjer tani. I lash për të treguar se si po jetoj më unë dhe ti. I lash për të kuptuar se nuk krigjesh kjo Shqipëri. I lash për të sqaruar se na mbulon veç fati zi. E jo njerëz, a kini mendje, a kini sy, a kini goj? E jo njerëz, a kini vesh, a kini duar, a kini këm? Atëherë përse i kini kur si statuja të gjithë po rini? Njerëz lëvizni, mos keni shprisni, mos keni shprisni, mos keni shprisni. A mos vallë ndonjëherë për ne, a mund të gjendet një rrugë zgjidhje që të ndryshoj kjo jeta jonë që është e gjitha krejt pa lidhje? Ndaj dhe duhet të bëjmë diçka sot për një jetë më të mirë. Ndoshta akoma nuk kemi vdekur të gjithëve trutën na janë pirë, por jo nga kraku, kokaina, marijuana, heroina, por nga errësira e kësaj jete që na bëjmë të rrem dhe vetën. Jemi mbushur plot me premtime që në të vërtetë mbeten bosh. Ndaj rest in peace, vendi im, në errësirën e kësaj bote, bote.